Mbi një në katër të punësuar në të gjithë vendin punojnë sot në shtetë. Midis disë institucioneve qëndrore, bashkive dhe kompanive publike, 185.696 njërës paguen nga parate taksa paguesit shqiptarë. Administrata publike është e fryrë nga cili do kënë vështrim. Në bashkimin e Europian, punësimi në shtetë zë 16% të totalit, krasuar me 26% në vendin tonë. Individualisht ka përcejmi vetëm nga Suedia, Danimarka dhe Norvegia, nërse nga nga në tjetër e shkallës që ndronë Gjermania, me vetëm 11% të punon në shtetë. Tendenca në Europë është për reduktimin administratës publike. Në Shqipëri, prej vitit 2013, administrata është fryrë me mbi 21.000 punonjës, që reku i tyre, drejtorë dhe në punës të tjerë të lartë. Përbeq pak të qeshë në rritjer, duke që rritja është në vendet e gabuara. Se për shembu, vë dërtet Shqipria ka në vëj për më shumë mjekë edhe për më shumë infermierë, në thënë në stafë mjekësorë, sepse situashë nevojët e popullësis që po plakët për shkujdeshën dhe të corë janë në rritje, dhe numëri mjekëve në Shqipëri është historikisht shumë i ullët. Po neve nuk po shtojmë mjekët dhe infirmierës për cilët kemi nevoj, po shtojmë ca sektorët, do më thënjë, që janë thjesht të thjeshtë dhidoj e dritë për dritë me politikat për vota, se si të veshë punojnës u të selësi, si punojnës policie bashkjak, punojnës shërbimi bashkjak. No. Reformat e nërmara, si ajo administrative territoriale, ku kaluam nga sistemi komunave në 61 bashki, solon efektin e kundërt nga i që pritej, duke shtuar me 50% nëmjën e punonjësve, edhe reforma në administratën publike nuk pa arin do të drejt objektivit të rritjes të eficiencës, kur thuaj se gjdo institucion që raporton në kuvend, kërkon gjdo vit të rritjet e organikës. Për balë kërkesave që vinë sot për të rritur pagat, si pas e edhe nëse do të kishim një administratë publike më të vogël, së rrisha pësira fiskale për rogat do të ishte e ullët. Fondet që do duen për jetë dekadës a atëshme për të mbuluar pensionet pa rritje pensione, që tjetë duke të mbulur pensionet të reja, do tjetë nëjtë të më dhadu, më thënë, sa vendë nuk ka një hapësirë shumë të madhe më manovrimi, se të ose i bie që ti le pensionistët të vëdesin për bukë. Edhe projekt bugjeti 2023 parashikon një rritje të vendeve të punës në administratën qëndrore, me 528 pozicionet të reja, teksa shpenzimet për personelin, do të ka vlerën e 825 milion eurove.